të ardhurat ka pas shumë, por janë shpërdoruar. Dhe këto janë shpërdoruar në kurriz të interesit publik, financa publike, pesh, ndërmarja shpërdorur si një thes, do të thoja, politik, ku punësojnë njerëz që as kanë qenë fare këtu në Shqipëri, kanë qenë emigrant, militant politik, dhe fakti të rëgun që vetëm në këtë periudhë nga vlerësimi nevojë që keni parë që janë mbi 1.000 njerëz që kanë qenë punësuar tepër, thjesht për qëllime elektorale. Do t'ju kërkoja një gjë dhe ja u kam kërkuar me forcë të monitoroni mirë dhe detyrimet që vijnë nga këto shoqëritë që së fundi kanë marrë dhe me koncesion fushat Alpetrolit, të ndjekin detyrimet për pagesat nga punonjës. Gjitha kontratat koncesionare do të auditohen, duke u nisur nga ky parim. Të njihet ajo që është reale dhe detyrimi i shtetit të shkojë siç duhet.